Me Vlana Dili, mbrojtësi vllaznisë është shpallur fitues duke triumfuar në fitimin e titullit sportisti më i miri i vitit në edicionin e 10 të eventit Best 10 North, organizuar nga Agjencia Spektakleve Buna 1. Titulli është dorëzuar nga ish administratori dhe futbollisti i vllaznisë Suad Lici, i cili ka vlerësuar lojtarin Kuqe Blu. Ndonë se para 3 viteve vllaznisë ishte një pozicion shumë shtirë, ishim në kategori 2 ose në ligë po e si që shumë, dhe mora vitet e 2 në pozicion shumë shtirë. Bashkë me drejtuesit tonë, që kanë qenë drejtuar sportiv, trajnera, të gjithë kanë kontribut, dhe me Vlana Dili, sa po këshim dojnë me superiore, këshim vetëm 4 mund, si edhe të lokale ishin përnishme, organizu skuadet për vetë ditë, dhe me Vlana Dili është në ata sportisë që kësajt e projekti jonë, dhe mas 4 muajve për ne kishim do mëzdoshmëri për një stopë për momentin, dhe me Vlana Dili është këndime të tovës, dhe beset e projekti jonë me punin e ti, me përkushtimin e ti, me punin e të drejtuesve, trajnerëve, me ardhin e të Zotit Gjafirit, cili i renovoi kontratën në një pak tjetër, mund të të shpreh, një njohje time për këtë djalë, se dhe si ty kena shumë, dhe kena të nevojë shumë, dhe shumë, dhe kena të nevojë shumë. Për mbrojtësin Kuqe Blu, ky titull shkon për të gjithë ekipin dhe për heroin e tij. Ne jam shumë lumtur me këtë, e ndjeva veten shumë vlerësuar nga ana e gjithë shkëndërorëve të kuqe që janë. Dua t'i falenderoj trajnerat e mi të cilët janë prezente këtu. Dua të falenderoj presidentin Alban Xhaferin. Dhe gjithashtu ashtu dua t'i falenderoj ato pa të cilët nuk do të isha këtu, padyshim ato janë futbollistët dhe shokët e skuadrës time. Të ja dedikoj një njëri të shumë special në jetën time. Ndoshta nuk më dha atë që ja kërkoja, por më dha atë që e bat. Ai është heroi im, ai është këtu prezent me neve, ai ka bën një rrugë dhe është këtu prezent me neve, ai është heroi im, ai është baba im. Por vllaznia ka patur edhe një çmim special në këtë event. Çmimi special për vitin 2021 është rrëmbyer nga presidenti i vllaznisë Alban Xhaferi. Duhet për edhej gjithë stafin të temë në cili arritje dhe përve bëhat lumë për një qytetar për këtë titull që fitu me sezoni e kalu. Sigurisht që ka qenë një rëktim shumë i gjatë, shumë i pështirë, në atë sfidat e veta, por bërë një përpjek edhe një guximi pa më më nëshu, arritme me këtë guximi një qytetit tonë dhe për mua është për këtësi e veçanë që kemi arritje gjatë. Duhet falenderoj gjithashtu dhe familjen tëmë me cilën më pështet në këtë rëptim. Duhet falenderoj gjithë qytetarë të Shkodrës dhe unë i përdej atyre si në që ose vitin e kalu, vitin e në varë grupin, këtë vitë të penatin. Vitin e kalu, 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 vitin e kalu